Është parkingu prapa pallatit të rinis, vendi që mbetet piktakimi aktivisteve të vetëvendosjes sa her kanë tubime partijake. Kështu ndodhi edhe këtë të premt, kur simpatizantët e kësaj partije nga e gjithë Kosova marshuan drejt sheshit Skënderbeu, ku nga ora 17 ishte thirrur një manifestim nga lideri Albin Kurti. Në ardhë për manifestimin e 15 vjetorin vetëvendosjes, edhe është 21 vjeç vjetore e liris. Të manifestim është 15 vjetori themelimit vetëvendosjes. Megjithatë, jo të gjithë kishin marrë rrugën drejt Prishtinës për ta festuar ditëlindjen e partisë. Arsyeja është për me ndërbo ndryshim, vëllë. Që kjo është arsyeja? Vëllë mo që 20 vjetë, njësoj, kur gjithë s'ka. Kërkojmë zgjedhje dhe protestojmë se kjo qeveri është qeveri e dhunës. Qeveri e thaqit nuk është e kotit, por e thaqit. Edhe pse u thërë në kohë pandemije, kompani transportuese që bartnin aktivistet thonë se respektuan masat. Autobusi ka kapacitetin për 40 persona, në autobus nuk kanë qenë më shumë se 35 persona. Në autobus mbase po, por distanca u shpërfill rrugës për në shesh, por edhe aty ku do të mbajë organizimi. Njëjtë sikur që jo të gjithë kishin maska e doreza. Ne kemi poshtë nxehtë, kemi tash jetë, mos e u liru. Pas më shumë se 2 orë qëndrimi këtu, aktivistët filluan shpërndarjen prapë nëpër turma. Tek sa fanë se do të mblidhen kurdo që është e nevojshme. Nëse a nevoja, do dorim 100 herë. Ashtu si ardhen të organizuar edhe u shpërndan.